Për trenet me radhë në qytetin e Bajram Surit u zhvillua festivali Sofrës Dardane, një event kulturor ku mblodhen rreth 1000 artistë nga Shqipëria dhe trojet e saj. Kënga, valja dhe tingujt e instrumenteve burimore lëshua një honën me zbjeshkve duke rikthyer vrullshëm festën e artit dhe kulturës. Sofra Dardane mundem me thonë që është e krahasueshme me festivalin Gjirokastër se shteti e bën një herë 4-5 vjet dhe me zërë e bën, kurse Asgën Hakle e bën çdo vit nga 3 ditë dasëm në Tropoj. Shumë respekt për Asgën Haklen dhe krahasim me vitet e kaluara ishte një masivitet i jashtëzakonshëm. Po gjëja kryesore që bie sy këtu është dashuria dhe përbërësia e ri që po e përfaqësojnë densisht kulturën e kombit tonë. Fituesi i festivalit të sivjeshëm u shpall nga juria profesioniste grupi Drita Dervenit nga Shkupi.